Ambasadori amerikan Hoveyner, pas takimit që pati me kryeministrin Kurti, është pyetur nëse do të ketë sanksione të reja për Kosovën, pas asaj që u ndërmorr me përgatitjen e saj nga Defender Europe 2023. Ai tha se nuk dëshëron të përmend fjalën sanksione, por tha se shpreson që kjo situate e ke keqe të kaloj. Nuk po për e përdorjatë fjalë, nuk dua ta përdora të fjalë. Disa pasoja janë tashmë siç janë njoftuar. Shpresoj që do të kalojmë këtë dhe s'do të ketë më nevoj për pasoja. Hove njerë thase për të ndryshuar situatën në vëri, kërkohën vendime nga kurti dhe qeveria ati. Shëbë a do të vazhdoj që të inkuraroj qeveri në Kosovë sa më aktivisht dhe efektivisht që mundëmi për të ndimuar për të deskaluar situatën dhe si që shqiet në deklaratet publike në presim edhe nga qeveria Sërbis që të ndërmar hapa që të ndimojnë për të arritur një situatë më të mirë në vëri të Kosovës.